Falenderimet i përkasin vetëm Allahu të madhuruar, pa që Allahu dhe bekimet e ti qofshim i profetin ton Muhammedin a.s. Dita e shlirimit Ajo është një ditë e dëshmuar si dita e ma dhe e shlirimit. Allahu atë ditë ngriti lartë fen të dërguarin dhe palen e ti besnike, si dhe shpëtoj nga sundimi i dhujtarve shtëpin e ti, qaben, të cilin e bëri shkak për të udhëzuar i gjithë njerëzimit. Shkaku i kësaj betaje ishte se kurëshët e thyen marrveshjen aktin e armpushimit sepse ndihmuan që të bëjë keq disa prej aleatëve të muslimanëve. Profeti lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, u përgatit për luftë dhe nuk u ashfaqi planin për luftë kurëshëve që të ruan të gjakderdhin e tyre. Dhe kur Hatib shkruajti një letër kula i mëron të kurejshet për planin e luftës, Allahu i lartësuar ja të regoj profetit të ti këtë që bëri hatib. A i dërgoj dikë që e kapi atë që po dërgoj të letrën para së të arin të në të kurejshet. Pastaj, doli në dhjetë Ramazan në vitin e të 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 me 10.000 10 mi luftëtar drejt mekes. Disa pre kurejsheve i dolin për para, që të pranonin islamin para së të yri në meket si Gjajaj i Abasi dhe Ebu Sufjani bin Harb. Profeti i urdhëroj komandatët e ti që të mos luftonin vetëm sa ata që luftojnë. A i u tha atyre se shdo kush ka siguri, kush futet në shtëpin e Ebu është i siguruar, kush e mbil derën e shtëpisë e ti është i siguruar dhe kush hynë në gjamin e qabes është i siguruar. Profeti lavdërimit dhe pa që Allahot qofshën të, hyri në mekë si shlirua si saj, me mjekërën fytyrën e ti të ullur në shemën të stie për zotin e ti. Pas taj bëri të vafë rëth qabës, në atë ditë, qabja kishte brënda dhe rëth saj 360 idhuj statuja, të cilat i theu me harkun e ti duke lezuar fjallën Allah të madhëruar, thuaj, erdhje vërteta dhe u shduke kota, me të vërtet e kota është të shdukur dhe statujat binin mbi fytyrat e tyre. Kështu u pastrua meka nga adhurimi i idhujve me shlirimin madhështor dhe i u rikthye siç ishte ndriçimi i uhidit dhe udhëzimi për njerëzimin.